Teksa ka kaluar më shumë se një javë nga protesta e parë që sipas Berishës ishte fillimi i aksionit të mosbindjes civile, Partia Demokratike ka rënë në heshtje teksa dhe aksioni parlamentar u shty për shkak të anulimit të seancës plenare, sipasoj e vizitës së presidentit turk Recep Tayyip Erdogan dhe inaugurimit të xhamisë namazgjas. Për këtë Berisha kërkon vijim të aksionit të mosbindjes civile me të gjitha mënyrat, pasi sipas tij qytetarët janë gati. Të gjitha ata që murmurisin dhe përshpërisin se shqiptarët nuk ngrihen, se shqiptarët nuk binden, e parë se cilët ishin shqiptarët dhe sa të gatshëm ishin. Duhet vazhdoj me njëherë dhe sa më shpejt. 77 metoda, praktika të mosbindjes civile, asgjë s'na ndalon ne në realizimin e qëllimeve tona rikthimin e votës lirë, qeverisë teknike dhe votës lirë. Por teksa flet për aksionin që kërkesë themelore ka qeverinë teknike, Berisha i është përgjigjur edhe pyetjes së një ndjeksi, i cili interesohet nëse mund të rrëzohet Edi Rama me të njëjtat mënyra që ai ka përdorur për të ardhur dhe qëndruar në pushtet. Ai erdhi në pushtet me aleancën e qelbëshirave. Ne duhet vinë pushtet me aleancën e vlerave dhe të njerëzve të ndershëm. Kjo deklaratë e Berishës duket se bie ndesh me realitetin, pasi në koalicionin aktual të opozitës janë edhe Ilir Meta edhe Vangel Dule, të cilët në vitin 2013 e rrëzuan nga pushteti pas koalicionit me Ramën, koalicioni cili asokohet do të konsiderohej si aleanca e qelbësirave.